Mirëmbrëma të do që ndodheni miqtë të spektaklit të ndëmoj në çdo cep të Ruzullit apo në çdo anë të Shqipërisë. Ja ku takohemi si çdo të martë këtu në Vision Plus me këtë program që na ka shoqëruar për 26 javë. Sonte është mbrëmja 27 që takohemi së bashku. Një udhtim kaq i gjatë muzikor, rrallë ka ndodhur në historinë e programeve televizive në fakt. Sonte jam pak e trishtuar dhe emocionuar, pse do thoni? Sepse është nata e fundit e këtij spektakli. Mbyllet kështu një sezon televiziv dhe si çdo spektakël, edhe ne kemi një finish të kësaj rruge. Ne patjetër shpresojmë shumë të ritakohemi në shtator, qoftë në vazhdimin e këtij programi, qoftë në një program tjetër, por ja që sezoni televiziv i Këngëmoj mbyllet këtu dhe unë mendoj se kemi bërë më të mirën për të përcjellë tek ju muzikë bio shqiptare. Kemi pritur dhe përcjell artist që ju i doni më së shumti për këngët dhe hitet e tyre. Dhe për këtë mision kemi patur një grup të mrekullueshëm instrumentistësh në ndrejtimin e Altin Llakajt. Sonte është një natë festive gjithsesi dhe ne jemi munduar që edhe sot të sjellim tek ju hare dhe atmosferë. Të shpresojmë që edhe sot kërcejmë së bashku ashtu siç është bërë shumë shpesh këtu në studion e Vision Plus. Do të ftojmë njëherë artistët e kësaj mbrëmje. Aurel Thëllimi. Era Rusi. Ervis Behari. Juliana Pasha. Eranda Libohova. Dhe Maja. Mirë mbrëma të gjithëve, presim dhe Majën të akomodohet të kariga e saj. Kjo është nata e fundit që do të jemi bashkë për këtë sezon. Jam shumë emocionuar. Më vjen vërtet shumë keq. E di që dhe publiku që nëpër na shikon tani nga shtëpia po ndihet po aq keq sa ne, sepse në fakt na kanë shkruar shumë në adresat tona sociale edhe personale që mos e mbyllni Këngëmoj. Por ja që erdhi edhe ky moment dhe shpresojmë shumë ashtu siç e thash edhe në fillim që në sezonin e ri të kemi një vazhdimsi të këtij formati apo të një formati tjetër. Por artistja që do të ftojmë tani ka qenë pjesë e projektit ton muzikor që në natën e parë të spektaklit dedikuar këngëve të dasmave. Një artist e kompletuar që ka marrë duart rokitjet dhe komplimentat tuaja në çdo prezencë të spektaklit Këngëmoj, zonja dhe zotrinj Remzia Osmani. Mirë mbrëma, mirë së gjitha. Në fakt ke qenë si ogurin mbar për spektaklin ton, sepse ky format ka patur një jehon të madhe te të gjithë shqiptarët anë e mban botës. Për mua ishte shumë kënaqësi dhe privilegj që tisha e para në këtë spektakël madhështor Këngëmoj, dhe kështu që me ty e nisëm natën e parë dhe me ty po nisim edhe natën e fundit. Thash shumë kënaqësi për mua. Dhe shpresoj që edhe me të tjetë kemi suksese si kur deri me tani. Pa tjetër, shpresojmë shumë. Kënga e parë? Do të filloj me disa këngë të vjetra, Kur më del në derë dhe Në përtelat e telefonit. Këngë të përzgjedhura, të kënduara vite, vite me parë, këngë të vjetra që nuk do të desin kur. Skena është vetëm për ty. Remzi Osmani. Oh
Thank you.
Faleminderit. Një duar trokitje shumë të madhe për Remzi Osmani. Faleminderit shumë, faleminderit. Faleminderit. Të goja Remzi. Ne s'mund të ndajemi kaq shpejt, ëh, sigurisht, sepse ne dim që një pjesë e mirë aktivitetit tuaj muzikor është e lidhur me vllajin tuaj në Xhatin. Dhe në mos gaboj, ju keni publikuar 8 albume. Kemi shumë këngë, shumë duete së bashku dhe duete edhe duete të mira dhe suksesshme. Jo të mira, por shumë të mira dhe shumë të suksesshme dhe në fakt, këngë moj është vendi i duhur për të prezentuar sonte. Për të prezentuar dhe për të kënduar së bashku. Bashkë me vllahun tim. Bashkë me vllahun tuaj. Ftoj me shumë dashuritje në Xhat Osmanin. Mes nesh, të ftojmë të rish në mes, mirë se vjen. Përshëndetje, mirë se ju gjej. Do qëndrojmë pak më gjatë për të folur së bashku, për momentin zonja dhe zotrinj, në Xhat Osmani dhe Remzi Osmani në një duet. Kolaj.
atmosferë gjithmonë me këngët tuaja. I japim dhe një duar trokitje shumë të fort, Remzi Osmani dhe Nexhat Osmani. Për cilim me shumë duar trokitje Remzije, falim derit Remzije. Falim derit. Ndërkohë unë do që ndroj me Nexhatin. Mirë se vjen sërish, të shtera parë që vjen në këngë moj, po besoj që na ke për cilë, sepse ne kemi patur disa herë të ftuar dhe Remzijen. Si të pa dukur? Shumë mirë, deri ta shumë mirë. Më thënë, është me dëvërtet knashësi, është një nderë për mua që jam në mesin e gjithë kolegëve këtu, këngëtarëve, mirë njohur gjithë shqiptarisë, dhe të jam në emisionin tuaj në këngë moj. Faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit, faleminderit që pranove të vish. Mirë, do të vazhdojmë së bashku me një kolazh kosovar, Merjem dhe me Florit Kisha Mbulu. Patjetër. Nexhat Osmani. Veçare, veçti ti me kale, ta mini
baj speçare Veçti ti me kale Tanrini ja kaneran hal Lukushka me t'mare O luj baj speçare Veçti ti me kale Tanrini ja kaneran hal Lukushka me t'mare Rokitje shumë e madhe shkon për Nexhat Osmanin. Faleminderit shumë Nexhat që ishe pjesë e këngës më sonte. Faleminderit juve. Faleminderit. E përcjellim këtë erën e parë që po lulzonte nga kjo këngë Vajz Beqare, Lum kush do më marrë. Jo, do vish pak më vonë. Ne do vazhdojmë në fakt me falenderimet për ata që mundsojnë realizimin e spektaklit Këngëmoj. Shija e vërtetë e pranverës ndihet nga recetat që zgjedhim të përgatisim. Hako ofron shumë lëshmërinë e produkteve për t'u shijuar nga gjithë familja. Kremviçe e tymosur, hot dog, sakson, super salçiçe dhe shumë të tjera. Ndiqni @hako në Instagram për të zbuluar botën e shijes. Thjesht të shijshme, faleminderit Hako. Ne do të shkojmë në publicitet. Jashtë e brënda deri sot Jemi rikthyer shumë shpejt në studion e Vizion Plus Një hyrje e krejt ndryshe nga herët e tjera Mbas e kjo i përshtatet edhe mbrëmjes së fundit të spektaklit Këngëmoj Dhe si që mund ta keni kuptuar Në skenë ndodhet Aurel Thellimi I cili po bën prova për këngën që do të vi më pas Mirëmbrëma Aurel Mirëmbrëma kënaqësi Ky projekt filloi të realizohet në një periudhë ku e gjithë shoqëria ose më saktë e gjithë bota po kalonte një moment shumë të vështirë, edhe mua më kujtohen mesazhet e artistëve kur filluam këtë projekt, dhe shpreha jote ishte saktësisht të jesh artist sot do të thotë të jesh i papunë. Unë mendoj në fakt se artistët ende nuk kanë hyrë në rjedhën normale të jetës, edhe pse tani presupozohet se jeta po i rikthehet normalitetit. Në gjithë këtë periudhë të gjatë ku shumë familje u lënduan shpirtërisht dhe ekonomikisht, mendoj që familjet e artistëve janë penalizuar më rënd nga gjithë sepse akoma janë në një periudhë pezull që dëshiroj, mendoj që mund të jetë një thirrje që të rikthehemi sa më shpejt në jetën reale, jo vetëm për artin që bëjmë, por për të mbajtur familjen, për të mbajtur në moral dhe në adrenalin familjen dhe duke dhënë mirësi në familje jep mirësi kudo. Po patjetër edhe për të ushqyer shpirtin, sepse ne ushqehemi me art. Por përveç të tjera, shumë pata dhe kënaqësinë që së bashku të bënin një duet në natën e serenatave, kur Nata Korçën e mbulon, që ka qenë vërtet shumë e bukur dhe të falenderoj. Që për mua ka qenë një kujtim shumë i bukur dhe kam thënë dhe gjithmonë më vjen një pjesë musical, momenti që ne kemi kënduar të dy. Ja, bën bukur me drita me... Jo, gjëja me bukur ishte rezonimi jotë, si në vokal, si në prezencë. Faleminderit shumë, ti jemi rekullushëm si gjithmonë, Aurel. Faleminderit. Cila është kënga që ke zgjedhur sonte, do të thënë, e dëgjuam pak a shumë, po t'ja themi titullin edhe publikut. Po si kur të themi një këngë tjetër, e të këndoj këtë tjetër? Po mirë, atë editit pasaj. E, lëmë të këndojmë live. Oke, mirë. Aurel Thellimi.
rritu më i ka dhe i file. Sa të të marrë rëno, sa të të marrë rëno. Ditu rritu më i ka dhe i file. Sa të të marrë rëno, sa të të marrë rëno. Që por i mërzi duro, që por i mërzi duro. Që për ava vajit në të moj, që por i mërzi duro, që por i mërzi duro. Se jam njale, djallë beshare, moje vohëna. O po do të vidë, them ty vjallë, moje vohëna. Ajde se jam njale, djallë beshare, moje vohëna. Se jam djale, djale besharë, moje vogëla. O po do të vidë, dhe më dy fjale, moje vogëla. Ajde se jam djale, djale besharë, moje vogëla. Ajde! Ndoj më sikur bën me beqare, me beqare. Ç'a halli kjo goc? Kan gjithë natën që po mi këndojnë, po ma ndjellin.
Po mbar, kam përshtyen që do ndodhi diçka sezonin tjetër. Wow, se këtë sezon, kjo është një lajm. Nuk, jo, s'kemi lajm. Sezonin tjetër. Po mund të ndodhi diçka. Domethënë, shpresojmë sezonin tjetër atëherë. Po e lëmë mund. Edhe inshallah, pse jo. Aurel Dulliti. Faleminderit shumë. Dëgjoj, ti nuk ikën në fakt, qëndron me mua. Eja, se na hutuat. Ajo era na hutoi fare. Do qëndrojmë bashk. Jam ofertë sot unë, 3-1. Ti e sot ofertë 3-1 dhe sa të duash ti. Do të ftojmë një personazh që vjen nga largë. Po, shkënaqësi. Në fakt është një artiste me një karrierë shumë të pasur në muzikën e lehtë shqiptare, në vitet 80-90, por edhe një nga emrat më të spikatur të serenatës korçare. Ishte dëshira e Aurelit në fakt. Do të thuash vetë? Do doja shumë ta prezantoja, sepse unë jam rritur duke adhuruar yjet e muzikës së viteve 80-90. Dhe kaloja në qytetin tim të Korçës dhe i shikoja me radhë këto emra. Ishte prioritet të shikoje në atë kohë, së para i shikoje. Dhe çudia më e madhe ndodh që unë shkoj ta shikoj një recital dhe thash, sa bukur e këndon serenatën ky zë. S'po e zbuloje deri tani. Okay. Po kalojnë vite, dhe unë gjithmonë jetoja me atë mënyrë të kënduarit serenatës. Ishte unike, për mua ishte mënyra më e bukur e të kënduarit të dashurisë moderne në ato vite. Fillojmë gjimnazin. Filloj gjimnazin, ora e parë ishte filozofi. Dhe mësuesja ime filozofisë ishte Ermira Babaliu. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma Ermira, mirë se vjen. Në fakt do të qëndrojmë pak më gjatë së bashku pas duetit me Aurelin. Ndërkohë do të ndjekim këngën me titull Në rrugë pranë teje kalova. Ermira Babaliu dhe Aurel Këllimi. Faleminderit. A tua da churinha
Elmira Babaliu dhe Aurel Pëllimi. Ishte kënaqësi e ime. Për cilëm Aurelin, faleminderit shumë Aurel. Shkojmë në qendër të skenës, të lutem. Elmira, 27 javë u deshën që të t'jepet mundësia për të qenë prezente në spektaklin ton. Natyrisht i ke munguar gjatë gjithë kohë e publikut, por nuk e di nëse ti e ke menduar ndonjëherë kur e ke parë spektaklin ton, as kur t'isha në këtë natë. Sigurisht që e kam menduar shumë herë, po thuajse në të tëra herët. Që ti jemi sinqert. Do të thënë ishte pandemia, largësia e cila të paktën në këtë kohë, si thua, më dha mundësinë, do të thënë ajo s'na dha mundësinë dhe në këtë kohë, shqyr, të paktën kjo gjë e fundit me jam e kënaqur sigurisht. Edhe në natën e mbylljes së këngëmoj, mirë, çfarë kemi tjetër sonte për publikun përveç duetit me Aurelin? Është një këngë dasmash korçare. Do korçem. Besoj se po. Patjetër që po. Elmira Babaliu. La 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 la
Bravo, faleminderit shumë orkestrës dhe ju, faleminderit. Për cilin me një duart rrugitje shumë të gjatë dhe të fortë Ermira Babalion. Faleminderit që ishte pjesë e mbrëmjes së sotme dhe ne qëndrojmë në falënderimet për ata që mundsojnë realizimin e spektaklit Këngëmoj. Një tjetër falënderim sot për një tjetër partner të spektaklit, ABC Detergent. Produktet e ABC-s na kanë shoqëruar përgjatë çdo puntate, nga larësi i enëve, detergjentët pluhur, zbutësit, detergjentët për bebe e të tjerë. ABC-ja ka depërtuar në çdo cep të shtëpive tuaja duke ju siguruar një pastrim unik, jo më kot është ABC-ja e pastërtisë. Dhe ne do të shkojmë patjetër në publicitet, do të rikthehemi shumë shpejt, mos u largoni. Edhe njëherë përshëndetje nga Studio Vision Plus, të dashur miq të Këngëmoj, jemi në natën e fundit të këtij cikli spektaklesh muzikore. Dhe si natë e fundit nuk kemi zgjedhur një tematik të caktuar, por është thjesht një udhtim muzikor nga Veriu në Jug, edhe sonte duke qëndruar në motivet e këngës tradicionale. Do të ftojmë një djalë të ri, një interpretues që me mënyrën e sinqertë dhe të drejtpërdrejtë interpretimit ka fituar zemrat e shumë admiruesve të këngës, sidomos të muzikës së Jugut. Me shumë dorë trokitje Ervis Behari. Skena është vetëm për ty, me këngën? Lulles. Këngën Lulles. E nisi me Lullet. Ervis Behari. Gënderit. Lulle, o fain vete kamal, o lulle.
syt në palo dhe më shumë të mdua. Mos ke lindur valo të më tretësh mua. Si ty syt në palo dhe më shumë të mdua. Mos ke lindur valo të më tretësh mua. Faleminderit. Ervis Behari, ka krijuar gjithë atmosferë këtu në Këngëmoj. Do të qëndrojmë bashkë sepse është momenti që do të kesh dhe ti një duet me një artiste. Në spektaklin Këngëmoj kanë kaluar si një sfilat 10 artistë, 10 këngëtar. A ka artistë që kanë munguar? Sigurisht që ka artistë të tjerë që mund të ishin pjesë e këtij projekti, por duke patur parasysh që ky spektakël muzikor u organizua në një kohë shumë të vështirë dhe delikate, në një periudhë ku jo vetëm vendi ynë, por e gjithë bota u izolua, mund të themi se kemi bërë maksimumin ton për të patur emrat dhe firmat më të njohur të muzikës. Do të ftojmë tani një nga artistet e cila gjithashtu ka qenë pjesë e pandarë e projektit muzikor Këngëmoj. Zonja e zotrin, Juliana Pasha. Mirë se vjen, Juli. Shkojmë në qendër të skenës, ju lutem. Mirë. Do të vazhdoj me një kolazh këngësh dasme të Shqipërisë së Jugut. Meqense po afrojnë dasmat dhe shpresojmë që përveç se të bëhen këtë vit, sepse edhe njerëzit i ka marr malli, edhe ne na ka marr malli të këndojmë dhe të kërcejmë dasma sikur se kërcejmë dhe këndojmë. Për hir të së vërtetës, po, unë dua një duart rokitë tani për grupin e Valleve. Më fal, ë? Ansambli Këngëmoj. Ansambli Këngëmoj. Ne jemi Ansambli Këngëmoj. Po. Mirë, meqense jemi këtu, në këtë atmosferë në Duart Rokitjeve, i kam lënë pak pas dore të qunat sot. Një Duart Rokitje shumë të madhe për orkestrën e Këngëmoj. Mirë, shpresoj që Duart Rokitje të vazhdojnë gjatë gjithë natës dhe mos të ndalojnë. Tani është momenti Juliana Pashës dhe Ervis Beharit. Faleminderit. Faleminderit. Nusia jon, o moj nusia jon, o
në shoj, ama në shoj që to Osh me e bërë moj, moj e bukuro Ti në moj të dëshoj, ama në shoj që to Mendova me se je djalë, rri në mes. Unë mendoj që ta përcjellim me Eduard Trokitje shumë të madhe Ervisin. Faleminderit. Faleminderit shumë. Donali, ju të falenderojmë dy mjeshtra që na shoqërojnë sonte. Albano Kavllanaj. Edhe Gaz Naziri. Shumë faleminderit. I falenderojmë. Faleminderit shumë. Kënaqësi edhe për mua. Faleminderit shumë Ervis. Faleminderit. Për një çast unë mendova se isha në një dasëm të bukur. Edhe në dasmash. Pastaj u kujtova që jemi në këngë moj. Do të qëndrojmë bashkë sërish, sepse është momenti të lëvrojmë në këngët e origjinës tënde. Është e vërtet, unë kisha shumë dëshirë me qënëse natën e parë, në natën e dasmëve, erdha me një kolazh me këngë të vjetra matjane, pa absolutisht kisha dëshirë që edhe sonte të risilja disa këngë që ndoshta edhe nuk janë dëgjuar. Janë këngë, kënga e parë që titullohet Po vin krushit e gurit bardh, është kënduar për herë të parë në vitin 1988 në festivalin folklorik në Gjirokastër, e ndërkohë këngët e tjera janë kënduar nga emrat më të mëdhej të muzikës popullore në matë, si Feride Kurti, apo Fatmira Likmeta, edhe ish profesori im i mandolinës, se dikur kam bërë mandolinë, zoti Esat të Ruka, dhe unë i përshëndes dhe i falenderoj për perlat që na kam dhënë. Faleminderit. Dhe së mbetet gjë tjetër për të thënë, përveç se skena është për ty. Shijoje ju. Shumë faleminderit. Juliana Pasha.
syve ta duja moj bukur që ka shrua. Shtatë një në ti me djallon ku shka me këzue. Shtatë një në ti me djallon ku shka me këzue. Ja pas je marshelit moj yje këto me drite. Ja pas je marshelit moj yje këto me drite. E ka ndezur plotësisht atmosferën, Juliana Pasha. Një falenderim, falenderim. Doja të bëja një falenderim të veçantë sot. Të takon, besoj? Besoj, ap. Besoj që të takon. E sigurisht që ndoshta jo vetëm për mua, po për të gjithë artistët që kanë qënë këtu me ne, së pari janë falenderues për grupin promotor që organizoj këtë spektakl të mrekullueshëm që në ata mundësin në atë periudën kër muzika... Le të themi ushua heshti, tre mjeshtrat që kanë ditur gjithmonë të bëjnë spektakle të mrekullueshme, Pandi Laço, Bledi Laço edhe Adi Hila, organizuan këtë super spektakl i cili hyri në shtëpitë gjithë njerëzve dhe në zemrat e të gjithëve. Edhe sigurisht që një falënderim shumë të madh për Vision Plus, për këtë shtëpi që për ne ka qenë e ngrohtë, mikpritëse. Dhe skena e vetme edhe, për... Dhe skena e vetme ku ne mund të këndoni. E sigurisht që nuk mund të ri pa të përmendur atë që unë e quaj familjen time të dytë, me cilën kam mbi 20 vite që këndoj, të paktën me tre prej tyre, me bashkëshortin tim Altin Laka, i cili... ka patur mbi supe një pun të vështirë, një pun të madhe, dhe unë besoj që ja ka arritur më së miri... Ta qoj deri në fund, falë të gjitha komenteve pozitive edhe të gjithë dashurisë që publiku ka shprehur nga dita e pare deri më sot në të gjitha netët e Këngëmoj. Duart Rokitje, më se të merituara. E sigurisht dua të vazhdoj me krenarinë e familjes time, me vllajin tim, Helti Pasha. Do qaj unë sonde. Edhe unë do qaj bashkë me ty. Unë realisht ndjehem e lumtur sepse... I kam krah dhe më bëjnë të fluturoj, kështu që ndjem shumë. Edhe nuk dua të harroj kunatin tim. Do thonë të gjithë, po kjo ka patur të gjithë familjen këtu, po ja që ne jemi familje muzikantësh nga të dyja krahët. Nuk dua të harroj Eri Lakaj, që i ka dhënë ngjyra të gjitha këngëve me virtuozitetin e tij. Dhe pa tjetër, e Nisa ta qoj dhe i në fund. Të doja, falenderoja Fabian Metkaj në kitar, në bateri, Gentian Cara, në perkusion, Ermir Prenga, në sax, klarinet, Biz Shkodrani, në violin, Donald Gega. Në tastier, Adi Jakupi. Po janë edhe dy çunat që dua t'i përmend. Patjetër. Kanë qenë dy çunat që kanë luajtur në të gjitha netët ku është luajtur muzikë e lehtë shqiptare. Djemtë e Tunxheve, Eno Gjoka edhe Rajkard Bardhi. Që nuk ndodhen këtu. Ju përshëndesim shumë sonte. Tani, me qënë se jemi këtu, një duart rëpitje për të gjitha emrat që u thanë. Faleminderit shumë për punën e palodhur që keni bërë. Se kemi arruar një njeri shumë të rëndësishëm. Por jo më pak të rëndësishëm. Jo, shumë të rëndësishëm, se aji na kujdeset për vokalin, të të gjojmë beden sa më mirë. Fabian Basha, që rigjithmonë aty mbrapa. Të lumë shumë duart, Fabi. Kjo bën në fakt si një mbyllje, por nuk është mbyllje, sepse akoma nuk kemi filluar me atmosferën. Dua një duart rëpitje shumë fort për të gjithë stafin teknik. Të palodhur, të mrekullueshëm, bashkëpunues, djem shumë të mirë, edhe pa tjetër një duart rukitje për gjithë artistët që kanë qënë pjesë e Këngëmoj, në një sezon fantastik dhe të mrekullueshëm. Edhe një duart rukitje shumë speciale për më të bukurën edhe më të ëmblën. Lea Huta. Faleminderit. Faleminderit. Ani Unika. Faleminderit shumë. O zemër, faleminderit. Faleminderit. Anita Lash skenën. Faleminderit shumë. Faleminderit. Mirë.
Okej, okay, mirë. Aureli nuk përmbaj tani sepse është ndezur nga atmosfera që u krijua këtu me Duart Trokitit dhe falënderimet. Dhe nuk kemi përfunduar ende me falënderimet sepse unë dua të bëj një falënderim special për Ferra Company. Ferra Company vjen me një produkt 100% italian si Orizi King. Kuzhina dhe gatimet tuaja marrin ngjyrat e spektaklit, aromën e natyrës së virgjër, cilësinë më të lartë të ushqimit bio, sepse Orizi King, ashtu siç ka emrin, është një produkt kushia mbretërore, vjen shumë thjesht në tavolinën tuaj. Kemi nevojë të marrim pak energji, pak më tepër se ç'kemi, shkojmë në publicitet dhe do rikthehemi më njëherë. Jemi këtu në studion e Vision Plus, në natën e fundit të spektaklit Këngëmoj dhe si që shini, pranë meje është Maja. Një tjetër artiste e kompletuar që gjatë këti spektakli ka sjell vërtet shumë vlerat të muzikës shqiptare. Mirë se vjen, Maja, në mbrëmjen e sotme. Mirë se të gjeje dhe shur Klea. Si ka qenë përvoja jote në Këngëmoj? Ka qenë një përvojë dhe një përjetim në të vërtet më... Kur flas për Këngëmoj, kur dua të them tani më kujtohet titulli i romanit Gabriel Gracias Marquez, Dashuri në kohën e kolerës. Edhe ne kemi qenë Këngëmoj, ka qenë një dashuri në COVID-19. Ne kemi qenë një buqet trëndafilash gjigande të shumë gjyrshëm me shumë aroma. Një dhurat për shpirtin e gjithë shqiptarve, kudo që janë edhe jetojnë. Sa bukur e the. Faleminderit. Me të vërtet, kështu më ka ardhur në zemrën tim edhe në shpirtin tim. Nuk e kemi patur as pak të lehtë, nuk është se kemi kënduar për veten, sepse ne për veten na duhet publiku. Dhe publiku na ka munguar këtu prezent. Me të vërtet, teleshikusët i kemi patur prezent dhe të mrekullueshëm. Dhe më për të sekur. Absolutisht po, por këtu në këtë salë ne kemi qenë vetë artist, vetë publik. Kjo ka qenë pjesa me e vështirë. Edhe ty Klea të komplimentoj, sepse ka qenë në çdo të martë, gjatë gjithë këtyre muajve, nuk është as pak e thjesht në gjithë të kohë, me gjithë artist, me gjithë ta... Çfarë është në skenë, çfarë është pas skenë, çfarë është pas kamerave, e gjithë ky staf. Edhe kështu që me gjithë zemrën edhe ty të komplimentoj, edhe bravo të qoftë, edhe urime dhe suksese të mëtejshme. Natyrisht, unë nuk do rri pa komplimentuar, ndonë se bëjmë gjithmonë, sepse na i thotë zemra, gjithë artistët që kemi këtu, gjithë grup të mrekullueshëm të artistëve, që kanë qenë dhe janë gjithmonë prezent në çdo të martë, u thashë edhe një, nuk është as pak e lehtë. Ne jemi pak më rrallë sepse ndrohemi se këngëtar, ndërsa ju jeni të gjithë të pranishëm këtu. Për të mos harruar natyrisht Vision Plus, që na mundëson ne edhe publiku tonë, gjithë shqiptarëve këtu do që janë. Edhe mos të them më me emra të veçantë sepse ajo po dihet. Do thoja një bravo. Do veçoja tani, jo vetëm se jam këngëtare, por gjithë këngëtarët, sepse ne përcjellim direkt në mikrofon, në kamerë, në gjithçka, këtë emocion edhe këto këngë në këtë kohë të vështirë pa publik. Kështu që një Duart Trokitje, një adhurim dhe falënderim për të gjithë artistët këngëtarë pjesëmarrës në Këngëmoj. Për të gjithë ju përshëndet. Po, për të gjithë të ne. O, edhe mua, pse jo? Për pa tjetër. Çfarë këngë është kemi për sot? Të kalojmë tek tema e mbrëmjes. Unë kam përzjedhur një kolazh pash kombas, do thoja, për mbar Shqiptarin. Jemi në jug apo në veri? Jemi në veri, do të filloj me jemi lirë e jem Teuta, djem të rritur në për luftra. Të gjithë Shqiptarët, kudo janë, nuk kanë tjetër, veç një nënë. Faleminderit, kjo është këngë këngëtarit të famshëm dhe shumë të njohur, Nikoll Nikprella i Ulqinakut. E përshëndes. E përshëndesim pa tjetër. Dhe do të vazhdojmë një këngën time, që titulluar Djalë Shqiptar, dhe jam munduar që të sjell me tekstin tim të gjitha trevat e Shqiptaris, nga Shqipëria, Kosova,
vizitona në Maqedoni, në Çamëri, dhe i kam përmbledhur dhe në të gjithën e këngës një buqet e bukur për të gjithë shqiptarët. Dhe e treta është Dola të përcolla nga Tetova. Kështu, gjithë kjo dashuri që kemi për vendin tonë, për adheun tonë, unë jam shqiptare, kam dëshirë të këndoj të gjitha këngët, jemi rritur me këngët tona. Një nga pasurit më të mëdha të kombit tonë është folklori, e kemi folklori më të pasur të paktën nga vendet që unë njoh dhe kam përjetuar. Kështu që një dorëtokritje për të gjithë gjigandët e folklorit shqiptar dhe për të gjithë popullin shqiptar kudo që jemi. Faleminderit. Maja, ke folur shumë bukur vërtet, tani dua vetëm të dëgjojmë zërin. Dhe do të dëgjojmë me shumë kënaqësi. Faleminderit shumë. Maja.
Atmosferën festive këtu në këngë moj Maja. Shumë duart rrokitje për ty dhe komplimenta vërtet sepse ishin këngë shumë impenjative. Faleminderit, janë këngët e vendit tim, e dua, se unë e dua dhe unë tim, e dua Shqipërinë, dua Kosovën. Edhe të dua dhe unë ty. E përcjelli me shumë duart rrokitje. Faleminderit shumë Maja. E ju dua gjithëve. Sot ka plasur dashuria. O sa qef. I lejgjë të gjitha të mirat. Lumë ne për njëri tjetrin. Vërtet që po. Mirë dhe tani ftojmë në skenë një tjetër artiste që sa herë shkel na e zbukuron natën me zërin dhe interpretimin e saj. Dhe unë e mirë pres me shumë duart rokitje, Eranda Libohova. Mirë se vjen Eranda, mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Qingëm i kombinuar, po, me të bardhë dhe me të zezë. Ke qënë prezente në disa për mbrëmjeve të spektaklit më të shikuar edhe më të dashur për shqiptarët, këngëmoj, cilën do të veqojë nga këto netë? Nga netët? Mos tani, të gjitha? Jo të gjitha. Nata parë për shëmbull ka patur shumë emocion që kam patur për të purin Dibrane. Një natë që ka qënë shumë e bukur dhe me shumë karkes emocionale ka qënë nata që është dedikuar kujtimit Prodanit, familjes më saktë të Prodani. Këto kanë qenë dy netë që kanë më mbetur në memorie. Për emocion që ke përjetuar. Mesoj dhe këtë fundit të nga mbetet gjatë. Pa tjetër që po, unë jam e sigur që po. Apo jo, Quna? Po. Apo jo, Juandi? Pa tjetër që po. Mirë. Me qëfra këndër do të shkojmë? Kam zjedhër një... E hapa me veri, do të ambyll me veri. Kam zjedhër një potpuri tropojane. Në regull. Që është shumë e bukur. Kështu që ta shijojmë. Ta shijojmë. Eranda Libohova. Faleminderit.
Moje mira faqe bardh, dalu faktet e dy fjalë. Moje mira faqe bardh. Fjalët e tua more djalë, mi tha mu e zoku i bardh. Në pranver kur molla qel, këndon zoku mbi një det. Fjalët e tua more djalë, mi tha mu e zoku i bardh. Në pranver kur molla qel, këndon zoku mbi një det. Vazhdosh përshëndetjen tënde? Jo, për bendin si gjithmonë mbas çdo fund këngë ne kemi një duar trokitje të merituar. Dhe shumë të madhe patjetër. Unë në dorë kam një mikrofon. Po, edhe unë kam në dorë akoma mikrofonin. Edhe kam kënduar vetëm një herë gjatë sezonit të plot të spektaklit Këngëmoj. Ja u kam lënë stafetën një këngëtarëve të Mirëfillit, sepse unë kam thjesht për pasion, po sonte nuk mund ta mbyllja këtë natë pa kënduar pak për shefin tim. Do këndojmë? Do këndojmë. Ne nuk kemi bërë prova. Nuk kemi bërë asnjë provë, por kam dëshirë të këndoj Kur ti hi pajtonit është titulli. Po, pajtoni. Gati çuna? A jemi gati? Faleminderit.
Për Klean. Kasë në mikrofon të njëse arroba. Bravo. Super e intonuar të lumët. Mund të kapër dhe tregun e dasmave. Falem derit. E për cilin me randën me shumë duar të rokitje. Falem derit shumë. Mirë më bërri në një tjetër moment të spektaklit ton, sa vjen dhe rritet adrenalina për të gjithë, por për para se të ftojmë artistën e fundit të natës, një falenderim kam edhe për trion promotor Pandi Laço, Adrian Hila dhe Bledar Laço. Ideatorët dhe producentët e këtij formati muzikor. Faleminderit që më besua të këngëmoj dhe natyrisht të gjithë artistët këngëtarë që morën pjesë në këtë rrugëtim muzikor për 8 muaj me radhë. Wow, 8 muaj. Dhe më rrim në një moment tjetër të spektaklit tonë. Sa vjen dhe rritet adrenalina për të gjithë, por për para se të ftojmë artistën e fundit të natës, janë të shumët ata që duhet falenderoj. Gjithë stafin artistik, stafin teknik dhe stafin realizues të Vision Plus, duke filluar nga kameramanët, ndriçimi, skenografia, postproduksioni dhe gjithë pjesën tjetër mbështetëse që nga promocioni i marketingut deri tek punonjësi më i padukshëm që ka dhënë një kontribut sado të vogël në realizimin e këngëmoj. Duart rokitje dhe mirënjohje për të gjithë. Dhe le ta mbyllim me shumë atmosferë sonte me një kolazh këngësh të Shqipërisë së Mesme. Zonja dhe zotrinj, ftojnë në skenë Era Rusi. Skena vetëm për ty. Faleminderit. Yarina.
gjithë këtu në skenë me mua. Tu mbyllet dhe kjo natë këngëmoj, këtu mbyllet ky sezon i gjatë muzikori mrekullueshëm të dashur miq të Vision Plus. Kemi shkuar e trokitur në çdo shtëpi shqiptare nëpërmjet këngëve tona të bukura dhe shpresojmë t'i sill çaste dhe momente të mira çdo të martë në mbrëmje tek ju. Duke ju falenderuar në mënyrë të veçantë, ju që keni qëndruar besnik me valët e Vision Plus, ne ju urojmë të gjithë një sezon të qetë veror dhe shpresojmë të shihemi shëndoshë mirë së shpejti. Natën e mirë dhe me keqardhje mirupafshim.